Çdo buzëqeshje është një histori besimi. Në Pro Dental, kujdesi dentar dhe estetika moderne bashkohen për t'ju dhuruar rezultate të jashtëzakonshme. Ofrojmë kujdes të plotë dentar dhe estetik për femra dhe meshkuj. Kontroll, pastrim dhe zbardhim profesional, por edhe mbushje estetike të dhëmbëve. Composite Veneers dhe Emax Veneers, Kurora Emax dhe Zircon, aparate ortodontike të tejdukshme, aligners, impiante dentare dhe rehabilitim të buzëqeshjes. Estetike fytyrës me filler, botox, skin booster, mezoterapi dhe PRP. Teknologji moderne, materiale premium, rezultate natyrale, kujdes profesional. Prudental Gostivar, krijojmë buzëqeshje, theksojmë bukurinë, ndërtojmë besim.